Shumë drejtar, detyrës shkojnë si pas dinamikës, i kime rënë në fije edhe punës edhe teknikës. Edhe fat kemi pasur që në këtë kanal jemi rasur, për këtë punë më rëndësi i kemi zgjedhur punëtorët më të ri, më cilësor, më punëtor, më gazmor, që nuk na bëjnë hor, shumë drejtor. Kacarel, a, qa kisha me shkyni flit, hani i fësime, a? Lakë për guaj, po më shkon. A, që kisha të shkyje dhe unat qekën atje që përrin gjom, edhe mu lëngë për guaj, po më shkon. Qa kësha shkyje dhe unat për... Qa kisha shkyti? Kur gjo? Kur gjo, pra? Edhe gripat i kemi siguru, ashtu si qemi marrë vesh, si që kam premtu. Fol me tavan. Qka the? Jojo, thash, shokre shef, ta dhej që jo këtu, a me qit knej, a knej, se s'po dim. Si pas projekti ta? Po marrë vesh. A, si pas projekti. Simit, qerim, po thot pe i kojt knej, thash qitne. Kaj, ta dhej knej. Qa? A, vim. Po, me projekt, po thot. Si pas projekti.